në sistemet e tyre mund të gjendet lëvizja e paras. Më interesantja si pas me e është ekspertiza që vjen nga Anglia, e cila përcakton qartë, paraja pist shërben në Shqipëri për ndërtim. Nuk thot, pastrohet në ndërtim. Shërben për ndërtuesit. Pra, që do të thot, Shqipëria ka një ligj anti-mafia të jashtëzakonshëm që nuk të lejon ty ta pastrosh paran në përmjet ndërtimit. Mund të heci, por momentin e fundit ngel. Pra, çka do të thot kjo? Do të thot që ti e ke të drejtën, do më thonë paran e pist, me një ndërtus të caktuar mund të blesh dhe mund të futesh investitor me të në një moment, mund të blesh 5 ose 6 apartamente në një palat, në një njësi, por ato asnjëherë nuk do të jenë të pastruara. Spak mund ta mbyll rubinetin nëse... Spak mund ta mbyll rubinetin në momentin që ti del në dritaren e spak. Deri në momentin që ti nuk del në dritaren e spak janë të tuat. Pra do të thotë, nëse ty të del një histori krimi gjatë rrugës, ti futesh në kontrol dhe të sekuestrohen. Dhe unë gjithmonë sjell si një shembull, nëse ju mbahet mend kur u vra Banakerja, pronari i lokalit, para një viti, në marsin e vitit shkuar, pronari i lokalit kishte njësitë e tij që kushtonin diku tek 5 milion euro. Mas kësaj ngjarje, u fut në hetim dhe spakja sekuestroi 5 milion euro, të cilat deri në ato moment ai i gëzonte.